Begjet Pacolli ka bërë të ditur për mesarit e ve sociale, se ka takuar dy policë shqiptarë në New York të shëbas. A i ka thënë se takimi ishte rastësishëm, pasi që policët si pas tje kanë thirrur në emër. Njoftimi i plot nga Begjet Pacolli në Facebook. Ishte një kënaqësi dhe krenarie veçantë të shihje që në rrugët e New Yorkut, ndalet një makinë policisë që patrullonte në për Park Avenue, dhe nga makina dalin dy policë duke me thirrur në emër e duke me përshëndetur me një ngrohtësi patriotike. Njëri ishte nga Deçani e tjetri nga Shkodra. Sa moment i bukur, ka shkruar Begjet Pacolli në profilin e tij në Facebook.